Gjendja sot paraqitet mirë, parametrat i kanë mirë, nuk kanë, përveç disa shqetësimeve minore, si dhimbje koke, nuk kanë një shqetësim për të shqetësuar, si do qofë nejmë nga dishmëri. Mendoj se do regjistrojnë ata që do një në grevë dhe do ndiqe na pasapi për çdo shqetësim që do kemë.